gjithë vendi është përfshirë nga kufizimet e energjisë elektrike për shkak të situatës së rënduar nga shira dhe stuhit. Rreshtet kanë përmbytur edhe nën stacionin në Kashar pranë Tiranës, gjë që detyroi OSHE-n të stakojë energjinë. Një pjesë e mirë e kryeqytetit për orë të tëra ishte pa drita. Ministri i Energjisë Damian Gjiknuri dhe administratori OSHE-s ndoqën nga afër situatën e pazakont. I gjithë personeli i operatorit shpërndarjes është në krye të detyrës, duke adresuar situatën siç duhet. Qytetarët duhet na mirëkuptojnë, ndërprerja e energjisë elektrike bëhet pikërisht për të ruajtur sigurinë e rrjetit dhe sigurinë e jetës së njerëzve. Operatori shpërndarjes është ngritur shtabi qendror në drejtorinë e përgjithshme, i cili ka ngritur dhe monitoron punën e 11 shtabeve të tjerë në drejtorinë e rajonale. Probleme me energjinë janë shënuar në të gjithë vendin. Zonat më të prekura nga defektet në rrjetin e shpërndarjes janë Tirana, Fieri, Gjirokastra, Dibla, si dhe Maliqi, kryesisht në fshatrat e largët.